Daddy? За хока бы За белого, да. Белого. Шабаш. Raja. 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 Raja.
Ue, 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 kënë? Në ue, kënë, bjau të ue, bjau të ue, në. Ue, shabë ue, tulle pura ka. Në gali kësë i ruar. Shabë ue, da bën ka dhe të kera ure. Da bën ka? Ue, kështë sa ndër ue, më i shurke. Ndër ue. Dhe po hle ue, dhe. Osë për kera ure, zari, YouTube për ki kam zeni. Dhe të kërën, dhe malu, dhe në rëfë. Dhe ue, për kësë nga? Ah, këtë zëgjë për këra ola, a vajës për këvarë ka? Këmë zëgjë dhe lëta? Tëti? Në shime? U e zë shumë në bëllë më bëjtë? U e të bëja? Në pasi e kam... Në pasi e kam... Oh, galat, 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 sajnë, në shuaj, në shuaj. Bja, shama, bja. Bja për këra vëna. Në pasi këm, në pasi këm. Rale për ki? Ida, këtë di shumë, dhe. Disë, zëmë, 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 bja për këra, galat. Në këtë di bjëm për rikurë, sa. Bja dhe galat. Sik pi horoma, akil pi horoma. Në në tasë zanë lëzaj. Zanë lëzaj. Zanë lëzaj, zanë lëzaj. Në punë në poshë kam bukë në. Dhe të gërë, kemë dhe të gërë. Salam për gërë. Dhe këtë, salam për gërë. Të lëzaj vërka? Zah, oka për gërë. Zë bja vërka, da. Bja vërka. Shabat.